Qytetet piktoreske në të gjithë Europën qendrore janë përmbytur nga ujë pasi shyrat e dendur të fundjavës i kthyen përrenjtë të qetë në lumenj të furishëm, që bën kërdin në infrastrukturë. Përmbytjet kanë vrarë të paktën 15 njerëz dhe kanë shkatëruar ndërtesa nga Austria në Rumani. Kjo vjen pas përmbytjeve shkatëruese në mbar botën javën e kaluar, kur fshatrat të tërë u zhytën në Myanmar dhe gati 300 të burgosur i shpëtuan një burgu të shembur në Nigeri, ndërsa përmbytjet kanë prekur më shumë se 1 milion njerëz. Shkencëtarët e klimës thonë se janë të shqetësuar nga dëmtimi, por të befasuar nga intensiteti. Rreshtet katastrofike që godasin Evropën qendrore janë pikërisht ajo që presin shkencëtarët me ndryshimin e klimës, tha Joyce Kimutai nga Instituti Imperial College në Londër. Duke shtuar se vdekjet dhe dëmet në të gjithë Afrikën dhe Evropën tregojnë se sa keq është përgatitur bota për përmbytje të tilla. Shkencëtarët kujdesen kur i atribuojnë shqirat ekstrem ndikimit njerëzor, pasi shumë faktor formojnë ciklin e ujit. Megjithëse është vërtetuar se ajri më i nxehtë mund të mbajë më shumë lagështi, nëse ndodhin rrebeshe të fuqishme, varet gjithashtu nga sasia e ujit të disponueshëm për të rënë. Një shkencëtare klimatike tha se analizat e menjëhershme të përmbytjeve të Evropës Qendrore sugjeruan se shumica e avujve të ujit vinin nga deti i zi dhe deti mezdhe, të cilët të dy janë bërë më të nxehtë si rezultat i prishjes klimatike të shkaktuar nga njeriu, duke rezultuar në më shumë ujë që afullon. Mesatarisht, intensiteti i rreshjeve të rëna rritet me 7% për çdo shkallë të ngrohjes globale, tha ajo. Tani kemi 1.2 gradë Celsius ngrohje globale, që do të thotë se mesatarisht ngjarjet e rreshjeve të mëdha janë 8% më intensive. Të dhënat e stacionit meteorologjik tregojnë se shpërthimet e rreshjeve të shtatorit janë bërë më të mëdha në Gjermani, Poloni, Austri, Republikën Çeke, Hungari dhe Slovaki, që nga viti 1950. Në Poloni, përmbytjet shkatëruan një ur dhe dëmtuan shtëpitë sipas mediave lokale. Në Çeki, helikopterët shpëtuan qytetarët e bllokuar nga ujërat në rritje, ndërsa në Austri, një zjarfikës raportohet të ketë vdekur në përpjekjet e shpëtimit. Në kryeqytetin austriak Vjen, ku është mbajtur konferenca më e madhe e motit dhe klimës në Evropë që nga viti 2005, shiu përmbyty një autostradë dhe mbylli linjat e metros. Shkencëtari klimatik Erik Fischer tha se shkencëtarët në konferencë po diskutonin se si ndryshimi i klimës rrit intensitetin e rreshjeve gjatë drekës në brigjet e Danubit të ri. Është ironike të shohësh tani këto brigje ku ne ishim ulur në diell dhe diskutonim shkencën e rreshjeve ekstreme, ndërsa tani janë duke u përmbytur. Numri të vdekurve nga përmbytjet varet nga sa mirë përgatiten komunitetet për shiun dhe reagojnë ndaj efekteve të tij. Shkencëtarët u kanë kërkuar qeverive të investojnë në përshtatje ndaj ngjarjeve ekstreme të motit, përmes sistemeve të paralajmërimit të hershëm, infrastrukturës më elastike dhe skemave mbështetëse për viktimat, duke i dhënë fund gjithashtu mbështetjes së tyre në lëndët djegëse fosile.